tas gjë përpara. Ndoshta e keni parë që nga titulli, ja ku është ky lumi këtu. Vazhdon lumi nga këtu, pastaj është këtu të monumentet. Sa bukur dhe pamje nga këtu. Nuk e di mua, kjo pjesa këtu duke ta marë diferencë. A që të fanë bukur të eksplosh vendet të reja. Unë në Pisa është hera e ty që vi. Dhe me thëgur e këtë qenë herën e parë para 2 vitesh. Nuk është se bëja ju. Kështu që tani dhe ta bëjë një video edhe për juve. Por këtu nuk kam qenë të kjo pjesa e lumit këtu. Dhe kjo monument i shumë i bukur. Dhe këtu ka një koncert. Këtu këndoj, nuk e di qëfar dhe bëjnë. Dhe tani jemi duke shkuar e këtore të Pisa. Kemi pja 15 minuta që pojecim këm. Dhe sa bukur performojnë të kjo skena këtu. Qëfar kanë vetë do të kënosh? O si ta bon një ty zemra. Ka nga bukur, veçan. Po. Kështu që është jemi të këtore di kisa. Në në anke loro, që jam insieme. Grazie. Ja dhe gelato. Vada che buona. Që nga shumë e mirë, ka marrë me pistakti dhe me në qole me lengthin. Shumë e mirë. Ja ku është dhe të ore aty, ku lej pizës. Vola, ja ku është dhe ku lej pizës. Kjo këto është qëndra që ka vetëm bukur. Këtu këtë një kuaj, nëse të dhënë të bëjnë një gjirë me kuaj. Pjaca. Duke që është të shtrebër, po ja. Ok, të si se pëmërën, për një mjësa foto me kullën. Të një të dhe kula më nga afer. Êshtë e lartë. Dhe shtrëmbër.
ascensore. Nu știu că tu ești Palazzo dell'Opera. Opera del Duomo, mă salut. Як тут дукат майстра Беркула? Санірус, я про фото вето кулас. Я такі кулас, ай букул кто афер. Дует ян то не музен, поди чва как до бренда. Vetëm se është pak ok, koha është ngrohtë, është pak freskë. Është me këto rrit e zeza. Nëse. Pak të nuk bie shi. Apo jo mandi. Ok, tani pas e vizituam këtë qendrën këtu me këto muzeet. Pa i par nga brenda, vetëm nga jashtë. Dhe... sa imi kjo pizza këtu. Dhe... tani dhe shumë do një aperitivo dhe pas e të tham darë. Dhe pas e të tikit në shpi, ja dhe klogët e një. Ok. Ia l'aperitivo. Da fare il resto? Non abbiamo fatto un cin cin. Con la sinistra che buca. Il mio ormai era la fine. Cin cin. Ok, da si parte il disagio di Gime Planet ed è poi scoglio un gaffisa, cioè da Tani Tani. Të të marim makinën një dhe djeli lumi këtu dhe ikim. Ok, të një sosëm në Marina di Qeqina, ja kapëm edhe përëndimin e djelit. E man! Përka ku qeni me muve. Ja dhe djeli sa buku që duket gjithë passeggiata. Wow. Sa bukur perëndimi. Wow. Dobbiamo andare là in fondo, eh? Là in fondo, eh? E vedi di poco per andare, per andare un po' ci costa un buco tutto il pasto. E un po' esiste questo burro tutto. Se që më zbije, më zrëshkas dhe dhe të tim të këtë restoranti. Vjamo! Nga këtu vazhde në restorante të gjithë pase gjata e gjatë dire fund që kjerë restorante, bare është diri atje largë, nuk e di sa duket. Shiko diri atje në fund dhe ne do t'jecim të si që ndjamo kua shim t'i restoranti. Ok, të nejmi t'i për restoranti dhe dhe një do t'ham dhe kosa dhe t'i kje ure? Ja dhe në ti pastat.
Mandje. Ok, kjo është fritura e fundit. Kemi shpi, ka që ishte gjiro për sot në pizza. Ashtë pak pes, kemi veshu këtë gjaketën e hol. Dhe kemi për të ecur 10 minuta, 15 minuta në kam. Në kemi parkon pak larg. Dhe... Ne? U shqivati u kjetë. Kjo ishte video për sot. Mos harani të bëni një like dhe një subscribe. Dhe shihemi në video në radhës. Mundi. Pafshi. Kemi përfunduar duke shkuar me motorbike tek